Vera i gjen vitrinat e librit të me romane me subjekte eroz. Në librarit e kryqytetit, botimet e reja janë kryesisht me përmbajtje psikologjike dhe romance që lexuesit mund të kenë ato me vete gjatë pushimeve. Shkrimtarja e njohur Ann Patchett vjen për admiruesit e letrave me romanin Bel Canto, botim me nota të thella lirike. Nga kritika letrare amerikane, ky roman është konsideruar si një nga hinet e pasionit të dashurisë që sillet nëpërmjet personazheve në këtë vepër. Një ndër alternativat për lexuesit përgjatë pushimeve është edhe romani Muzeu i Pafajsisë, i shkrimtarit të njohur Orhan Pamuk. Historia që rrëfen Pamuk në këtë vepër është ajo e dashurisë midis dy të rinjve të pasur, të cilët ndahen për shkak të zgjedhjeve që bëjnë në jetë. Romanca e dashurisë zë fill në vitin 1975, por të trajtuar në vazhdimsi kur personazhet maturohen. Ky roman është vlerësuar me të njëjtat nota nga kritikët si vepra Lolita, Emma Bovary dhe Anna Karenina. Libraret tregojnë për preferencat e lexuesve dhe botimet më të shitura. Këtë javë ka pasur shumë prurje në librarinë tonë. Përmendim Orhan Pamukun me veprën e tij Muzeu i Pafajsisë, librin e Ann Patchett Bel Canto dhe librin psikologjik Burrat që duam. Është një libër që po kërkohet shumë këto kohë të fundit nga lexuesit. Burrat që duam mban autorsinë e Willy Pasini. Në një trajtesë të gjerë psikologjike, autori ofron lexuesve një udhtim në universin maskullor. Pasini tregon për botën e meshkujve, ndjesitë, perceptimet dhe raportin mes tyre, miqve dhe të dashurave.